të hershme të mëngjesit, këtu në lagjen Kodra e Trimave është duke u zhvilluar një bastisje. Sipas raportimeve, kjo shtëpi është e Behar Berishës, ish luftëtarit të UÇK-s, i cili ka qenë gjithashtu edhe bashkëluftëtar i Salih Mustafës. Nga raportimet e ditës së djeshme, mësojmë se gjithashtu telefoni i vëllahut të Salih Mustafës, Arben Mustafës, është konfiskuar, kjo me urdhër të dhomave të specializuara të Hagës. Ekipi gazetës Insideri po qëndron këtu në Vendngjari, ku do t'ju sjellë detajet e tjera nga kjo pastisje.